A ja ću kam nemam pošto pjao čari me upozori i të tjerve. Kam shku kam qenë pjesë edhe në viset më të larkta, më të fshehta mund të them bendit, kam shku kam qenë në krah të atyre që kam pas nevoj gjithmonë duke besu që diçka e mirë do të ndodhë. Familja për mu do tëtë streje dashuri së pakusht. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je? Mirë, faleminderit. Si po kalon? Mirë shumë, ju si jeni? Mirë, faleminderit. Prej kajt puna vjen? Prej Prizrenit. Prizrenit bukur. Po. A ndërkohë çka merresh? Un merrem me komunikim dhe marrëdhënie me publikun. Sa vite të profesionale ushtro? Gati 10 vite ndoshta. Për afërsisht. A është profesion që domethën ti ndihesh rehat këtë profesion? E ke gjatë kështu? Është profesioni që më flet në zemër, po ajo që kam nëmë përshtypja është qari me u pozëri i të tjerëve. A sa është sot? Sa është me bo zëni i të tjerëve? Zëri një gruaj, së të mos. Si aktiviste shumë vite, për shumë vite me gruan, besoj që është diçka shumë me rëndësi, pasi që ne shojmë vetëm rrethin ton, po jashtë rrethit ton ka shumë gëra, ka shumë vajza që ka nevoj dikush me qenë zëri i tyre. Edhe unë deri sot ndihem punë, krenare me punën që e kam bo dhe i ftoj gjitha vajzat dhe gjithë të tjetë së bashku me u bashku në këtë qëllim përbashkët. Të qëllimi ka kjo organizatë që punoni ju? Faktikisht unë punoj në kompanin Cactus Education që ka për qëllim të si ti trajnoj dhe ti përkatis brezat e rinë për profesionet e tyre të ardhshme, ti ndimoj të rinëve të gjejnë vetën, prandaj në një mënyrë unë mundohem sot që edukimi i duhur, mundësit e duhur atë arrin adresën e duhur, por gjithmonë ekzistojnë mundësit të shumë të se si mundemi me kontribu, nuk është vetëm një rrugë. U brezë, kur jemi sajnë janë të edukuar brezi që tash po jetojmë ne? Po unë besoj që ka më shumë të shqipë për me eduku. Qa që dashë këtë mes në ndryshosh të edukimi? Ndoshta kisha dash të jem pak, ndoshta më guximtar, besojnë ma shumë në vete dhe të mundojnë dhe të shfryzojnë mundësit para tyre. Se gjithë mund të jemë, do njerë është më mirë të gabosh apo edhe të dështo se sa mos të provosh heq dhe mos të adish asë njerë se si ka me qenë rezultate. Do njerë ki gabuar njetë? Pa tjetë është i gjithë. Por jam ngritur se cilën njerë dhe qdo gabim më ka tregu se qka është më e mirë për mu. Cili ka qenë gabim më i madh njetë? Gabimi më ima ndoshta në ato momente kur jam frigu me ndërmarë një hapë dhe pasta jam pendu që se kam ndërmarë, duke mundu se ndoshta kishtë qenë edhe mundësi e mirë për mua. Sa e guximtare kështu njetë për ato që dëshiron me bo? Mjaftë shumë. Deri sot mundet thëmë, kanë qenë shumë të radha rastet kur kam hezitu me bo diqka, kam marrë risë që edhe nëse nuk kam ditë diqka, kam tonë mundet me bo, e kam su me bo. Kam shku kam qenë pjesë edhe në viset më të larkta, më të fshehta mund të them bendit, kam shku kam qenë në krah të atyre që kam pas nevoj gjithmonë duke besu që diçka e mirë do të ndodhë. Sot një grua, sa zë i fuqishëm? Una? Sot një grua, është zë i fuqishëm? Mendoj që sot ka shumë gra që po arin me qenë zë i fuqishëm i grave të tjera, po ende ka shumë gra që nuk e kemi në gjuhë zëre. Pse ende disa gra nuk kemi në gjuhë? Mendoj që hezitojnë. Hezitojnë, është pjesa e mentalitetin, po nështë edhe pse nuk e kam për krajen e duhur. Nuk është do kush me fat me pas familjen apo shoqërinë, për shembull si shumica e njeve që kemi pas pranë me çdo kusht. Ju jeni grua, nën? Jo, nuk jam vajzë. Jeni vajzë? Po. Nëse që dalmën të gjenat fatin që ju e dëshironi. Faleminderit shumë. Ti është single, është më lirë, më ndryshe? Si është e martesa, është obligim apo... Jo, mendoj, jo për mua familja është shumë e shenjtë, prandaj çdo periudhë jetës të jep një mundësi tjetër. Sa nuk je në marrëdhënie familjare, ndoshta ke ku më shumë e zhvillu veten, po edhe kur ta krijon familjen ke vlera tjera që i zhvillon. A e të se të përbaja tek martesa kur jem, ndoshta... Po, pa tjetër që përgjithësit janë më të mëja, po siguria, mbështetja që e falë familja me asë që tjetër nuk rasot. Që familja? Familja për mu do tëtë strehe dashuri së pakusht dhe strehe siguris. Që da është në gjitha vajzave, një mesaj, gjithë grave, ju si një vajz. Okej, i kisha aftu të gjitha të mos hezitojnë asë njëherë,
të ndërmarin, të vrapojnë drejtë të ëndrave të tyre dhe në rast se ndjen të pasigurt apo ka nevojë për ndihmë, gjithmonë ekziston dikush që do t'i përkrojë, vetëm ta qesin një hap përpara. Cila ka qenë përkraja më madhe në jetë? Familja, sigurisht. Familja që asë një herë në asë gjë nuk më kanë dalu, gjithmonë kanë qenë edhe në ditë mira dhe në ditë këshia pra meje. Nëse këtë video do të shëhë familja jote është portal që djekim shumë, që ka do të kishë të thani falëndrim që asë një herë s'ke mundur gjatë të vashë? Do t'i falenderoj që edhe në momentet kur vete ndoshta e kam disi kur kam të shtu në jetë, nuk kam arritë me qenë ashtu si që ata kanë dashtë, ata gjithmonë kanë qenë pranë me dhe më kanë pranu dhe më kanë dashtë ashtu pa kushte. Kështu që i falenderoj pa kufi. Ishte shumë gratë Silvi që doshmi juve. Të rrimë sukses. Falim deri. Shumë.